I nderuar ambasador Hill, zonja Hiller, nderuar ish president, deputet, zoti D'Amico, nderuar zonja dhe zotërit pranishëm. Pikërisht sot, gati një qerek shekulli pas rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes Republikës Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një gur themeli në marrëdhëniet tona strategjike, miqësore dhe të përjetshme. Pra në këtë ditë kam kënaqësinë e veçantë që të organizojmë së bashku këtë ceremoni për të nderuar dhe vlerësuar një mik të sinqert të vendit dhe popullit tonë. 10 muaj më parë festuam 25 vjetorin e shëmbjes së diktaturës komuniste në vendin tonë. Duke nisur nga demonstratat paqësorë të studentëve në vitin 1990 dhe deri tek themelimi I partive të para opozitare, vendosja dhe konsolidimi I demokracisë. Shqiptarët dhe Shqipëria kanë përjetuar ngjarje dramatike që na kanë ndryshuar jetën kryekëput. Tashmë jemi vend antar I NATO-s dhe vend kandidat për në Bashkimin Evropian. Të gjitha këto arritje dhe fitore të Shqipërisë, vendit në fakt të fundit të Europës që u çlirua nga perdja e hekurt, u bën të mundura dhe realitet edhe në saj të ndihmës dhe mbështetjes së palëkundur të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe popullit mik amerikan. Dhe tashmë Shqipëria e gjen veten një aleat besnike e Shteteve të Bashkuara, pjesëtare kontribuese në koalicionin e madh ndërkombëtar që lufton terrorizmin, ekstremizmin dhe që përpiqet pareshtu në përhapjen, mbrojtjen dhe lartësimin e vlerave dhe të parimeve të lirisë, të demokracisë anë mban rruzullit. Ambasadori Hill ishte I pari diplomat amerikan prezident në vendin tonë. Pas më tepër se 4 dekadash dhe dita e shumë pritur kur më në fund, pas izolimit të imponuar nga vetë shqiptarët dhe territ të diktaturës komuniste, në Tiranë u hap ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila shënoi dhe një pikë kthese vendimtare në ripërtëritjen e lidhjeve historike dhe shpirtërore midis vendeve dhe 2 popujve tanë. Nuk duhet harrojmë se ndryshimet demokratike në Shqipëri gjatë viteve 90-91 shënuan dhe rivendosjen e marrëdhënieve diplomatike me 3 shtete të rëndësishme në arenën ndërkombëtare, me cilat Shqipëria izoluar për gati gjysmë shekulli nuk kishte asnjë lloj kontakti, as diplomatik dhe as në një fushë tjetër. Këto vende, të cilat në histori kishin qenë pranë Shqipërisë dhe shqiptarëve, siç ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Vatikani dhe Shteti I Izraelit. Pavarësisht lidhjeve të ngushta shpirtërore, historike dhe tradicionale që ushqeshin dhe mbeteshin të patjetërsueshme nga qytetarët e thjeshtë, nga populli shqiptar, regjimi
e kishte privuar këtë lidhje dhe këtë komunikim. Puna e palodhur, veprimtaria e pareshtur dhe kontributet e një miku të madh të Shqipërisë dhe popullit shqiptar për zgjeruar dhe thelluar bashkëpunimin, miqësinë, mirëkuptimin, ndjenjen e afërsisë, ofrimin dhe dhënien pa rezerva të ndihmës përvojës së vyer amerikane në shumë fusha me interes të përbashkët, kanë karakterizuar gjatë gjithë kohës misionin diplomatik të ambasadorit Hill në vendin tonë. Askush më mirë se ai nuk ka ditur në fillim të viteve 90 dhe më pas të na gjendet në krah. Këtu në Tiranë, duke punuar fillimisht në Hotel Dajti dhe më pas në selin e rihapur të Ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Duke vjuar çdo ditë të na ndihmoj me përvojën e tij të pasur diplomatike, të shtrirë në disa kontinente. Të ndajme në vizionin për një të ardhme më të ndritur bashkëpunimi dhe partneriteti strategjik, në ngulitjen e parimeve të shenjta të lirisë, të demokracisë dhe të kulturës dhe mendësisë amerikane, si dhe në organizimin dhe planifikimin e një sër vizitash të rangjeve nga më të lartat zyrtare. E paharrueshme në kujtesën tonë do të mbetet vizita historike në Tiranë e sekretarit të shtetit James Baker dhe mesazhet frymëzuese dhe shpresëdhënëse që ai përcolli në një vizitë e cila u përgatit dhe u mundsua në mënyrë të përkryer nga ambasadori Hill. Nderuar të pranishëm, ambasadorit Hill ju desh largohet nga Shqipëria në përfundim të mandatit të tij diplomatik për të vazhduar me sukses detyra dhe misionet të tjera të rëndësishme. Por sidoqoftë, ai mbeti gjithmonë një mik i shtrenjtë, i cili na ka munguar. Por nga ana tjetër, prania e tij sot sërish na ofron mundësinë që të bëjmë bilancin e sukseseve të punës së tij dhe të arritjeve të Shqipërisë dhe shqiptarëve gjatë 25 viteve të fundit. Përfitoj nga rasti t'i shpreh sinqerisht nga thellësia e zemrës, por edhe në emër të gjithë qytetarëve shqiptarë, mirënjohjen për kontributet e pamohueshme dhe veprimtarinë e palodhur në shërbim të forcimit të bashkëpunimit të gjithëanshëm midis dy vendeve dhe popujve tanë. Prandaj, për të gjitha arsyet e lartpërmendura, kam nderin dhe privilegjin të vlerësoj dhe të nderoj sot në emrin tim personal, të institucionit të krejut të shtetit shqiptar dhe të gjithë qytetarëve shqiptar për kontributin e qëndësishëm diplomatik dhe miqësor të ambasadorit Hill, të mikut ton të vyer në intensifikimin e gjithëanshëm të marrëdhënieve diplomatike mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dëshiroj njëkohësisht të shpreh falënderimet dhe mirënjohjen për familjen e tij, cilën padyshim jam i bindur pa mbështetjen e së cilës suksesi do të kishte qenë më i vështirë. Duke ju uruar shëndet dhe gjithë mirën në jetën tuaj personale dhe familjare, dëshiroj t'ju falenderoj nga zemra për gjithë shka keni bërë për Shqipërinë dhe shqiptarët kudo ku janë, i dashur mik Kris. Faleminderit. Presidenti i Republikës i jep ambasadorit Christopher R dekoratën Gjergj Kastrioti Skënderbeu, në vlerësim të kontributit të rëndësishëm që ky mik i çmuar i shqiptarëve
ka dhënë rivendosjen e marrëdhënieve diplomatike midis Republikës së Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për përkrahjen dhe inkurajimin e palëkundur ndaj vendosjes së demokracisë në vendin tonë në fillim të viteve 1990, si dhe për ndihmësën e vyer në konsolidimin e marrëdhënieve historike, strategjike dhe miqësore mes popullit shqiptar dhe atij amerikan. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. The President of the Republic awards to Ambassador Christopher R.Hill the Gjergj Kastrioti Skënderbeu Medal in recognition of the important contribution provided by this precious friend of Albanians to the re-establishing of the diplomatic relations between the United States and the Republic of Albania, in recognition of his unwavering support and encouragement to the establishing of democracy in our country during the beginning of the 90s, and also the precious assistance for the consolidation of the historical, strategic, and friendly relations between the American people and the Albanian one. President of the Republic, Bujar Nishani. First of all, let me say what a great honor this is to receive this wonderful medal by the President of the Republic of Albania, in front of my wife, Julie, and in front of all these wonderful friends of mine from many years before. The 25 years is really a long time in the life of an individual, but maybe even a long time in the life of a state. And the fact that you've remembered me after so many years and even recognized me with my gray hair, a product of some of my time in Albania, I'm very honored. When I think back to 1991, we were already friends in 1991, but we were friends who had been separated by some 40 years of very tormented history. So we got to know each other as friends, our two countries, but then we realized neither of us is perfect. Albania is not perfect, America is not perfect, and yet we overcame some of these issues, I think, to build on that friendship. And now when I see the legacy of that time, when I see the very successful American embassy here, an embassy that was very small in those days, when I see some of the excellent diplomats we have at this embassy, in fact represented today, I feel very positive about where our relationship is. The United States, we have not had an easy time in recent years. We've been in very difficult places in the Middle East, in South Asia. Wherever we have been, though, we have been with Albanians. So I just feel that we have a very special friendship, a very special alliance. And I like to think it goes back to some of those days in 1991. To be sure, in building this modern Albania, in building this new Albania, it's a pretty big construction project that you have engaged in. And I can see so much progress being made, so much progress that has been made in 25 years, but of course it's not finished. You still have some work to do. But I know you're working very hard on that, and you're working with an idea that everyone needs to work together to build this new Albania, as you've done for some decades now. So I want you to know that you have many friends around the world. You have, of course, friends among the Albanian diaspora around the world, especially in my country. But you have very many friends among states who admire what you have succeeded in doing. You have built a relationship with us together. You have built relationships in the region. It is not always easy to deal with neighbors because you don't choose those neighbors. You choose your friends, but you don't choose the neighbors, and yet you've managed good relations with those neighbors as well. You manage your own internal affairs, I think, with something that can be admired by many countries in the world. And so when I come back, I feel a great sense of warmth toward your people, toward your country, a great sense of satisfaction
at the progress that has so clearly been made, and a great sense of anticipation of what can be done in the future as you go forward. It is truly a beautiful country. You have much to be proud of. You have an extraordinary history represented by, of course, Skënderbeu, but many others as well. And so I think being Albanian is to be something very special and something very successful. So I have received today this medal, which I will always keep very close to my heart. It's a medal that, for me, is symbolic of what many of us did back in 1991 with Ambassador Ryerson, with others who worked very hard. Bill Perry, I saw Bill Perry just a few weeks ago. He's now about 88 years old, but I told him I was coming to Albania. He was thrilled that I was coming to Albania. It's something very important to him, and it's something very important to every American who's been here, because when we leave Albania, Albania never leaves us. So thank you very much. It's a great pleasure to be here, to see all these great friends. Edward Salami. Edward, thank you so much. And then to have the opportunity to relive some of these old times and to talk about what the challenges are in the future, because Americans are much better about talking about the future. Thank you very much.